Mirë, do të kalem në një tjetër vënd, do të shkojmë në Londër në këto momente, aty ku ka pasur në fakt të tjera aktivitete, do të kem një komunikim të drejt për drejt me Zotin Astrit Sula, drejtor i Gjurmë iliriane në Londër. Zotin Sula, të përshëndes nga Tirana, kënaqësi që jemi së bashku. Shikoj simbolin shqiptar, flamurin pas te, gjithashtu edhe kollaren në ngjyrë të kuqe. Çfarë ka ndodhur ditën e sotme na flit për ato që ke përjetuar në këtë ditë të shënuar për gjithë shqiptarët? Në ditën e diel, përshëndetje dhe gëzuar ditën e pavarësisë Shqipërisë. Gëzuar. Ditën e pam të gjithë së bashkur prindër, fëmijë, mësues, të gjithë diasporës të komunitetit të Hampton Court, që jetojmë nga Shqipëria, nga Maqedonia, nga Kosova, Malizi, fëmijë të rritur, të moshave dhe grup moshave të ndryshme, i 111 vjetorin e shpalljes pavarësisë Shqipërisë. Në këtë eveniment të rëndësishëm, fëmijët demonstruan me mundësitë e tyre dhe mendimin e mësuesve tonë të balodhur artin dhe kulturën shqiptare nëpërmjet valëve, këngëve, nëpërmjet recitimeve, sollën në mendjen tonë poezitë e rilincave ton kontar për këtë ditë të shënuar. Zotin Sula, do edhe pyesja. Sa interes ka nga shqiptarët që jetojnë në Londër, që fëmijët e tyre të mësojnë kulturën, traditën shqiptare, gjuhën? Interesi i këtij komuniteti është për të manitur, sepse diri tani ne në këtë fondacion, që quhet Gjurmë iliriane, që është krijuar me iniciativën e Sanda Elit nga Lavdia, dhe ne që jemi mbështetësit kryesor të këtij fondacioni, interesi është më të vërtet për të manitur, sepse prindrit dhe fëmijët e tyre kanë dëshirë që të mësojnë gjuhën e bukur shqipe. Megjithëse janë shumë larg nga Shqipëria, iniciativa e këtyre dhe interesi është më të vërtet për të manitur. Dhe shpresojmë që në të ardhmen, me ndihmën, që ndihma jonë është thjesht vullnetare, por edhe profesionale, sepse fondacioni jonë përbëhet nga 11 punojse, dhe më thënë mësuse, që janë gjithë ata arsimuar edhe me arsim të lartë, që nuk ju mungon, me gjithë janë nëna familjare, nuk ju mungon iniciativa, dëshira, e gjenë atë momentin e duhur që të fëmijët e tyre dhe të bashkëmbësit e tyre të mësojnë gjuhën e bukur shqipe. Po, Zotin Sula, me të vërtetë absolutisht na vjen mirë për gjithë projekt që ju përfaqësoni. Po, a do ta shtrini edhe në qytete të tjera të Anglisë një projekt të tillë për të përcjellë kulturën, gjuhën, siç e tham, traditën edhe tek brezat e rinj, të cilët kanë lindur ndoshta atje? Sigurisht. Ne jemi në zonën ku jetojmë, do më thënë në Hampton Court, që është një zonë shumë e populluar nga shqiptarët, nga Kosovar, nga Malizi dhe Maqedonia, shpresojmë dhe që ky fondacion dhe kjo iniciativa jonë të shtrihet edhe më shumë në trevat, në zonat e tjera të Londrës, që me të vërtet këtu patriotizmi ose, si ta thëmë, interesi i gjuhës shqipe është me të vërtet shumë i lartë dhe shumë për të humanitur dhe për të ndihmuar nga ne, unë si pjesar i këtij grupi, ndërkohë mundohemi, do të them, të japim kontributin ndihmesën tonë, por ndërkohë kemi edhe problemet e tjera për sa i përket furnizimit me tekste, me flet pune, që kjo kërkesë është bërë ambasadës sonë në Londër, dhe shpresojmë nëpërmjet shtëpive botuseve që ndodhen në Shqipëri dhe fondacioneve të tjera të na ndihmojnë me tekste dhe fletpune, që ne nëpërmjet punës tonë të arrijmë objektivin kryesor që është mësimi i gjuhës shqipe. Qartë, Zotin Sula, do ta mbyllja me këtë mesazh, me këtë kërkesë drejtuar ambasadës shqiptare në Londër, por gjithashtu edhe atyre që mund të mundësojnë këto materiale për të, le themi, patur nxënësit fëmijë të cilët kanë lindur në Londër mundësinë për të mësuar shqipen sa më mirë. Të përshëndes, Zotin Sula, kënaqësi që folim së bashku.
falënderit dhe gëzuar ditën e pavarësisë. Gëzuar.